Allahu i madhëruar i do shumë robrit e ti. Allahu i madhëruar i ka falur njeriu të mirësi të ndryshme në dallim nga krijesat e tjera, sepse ai i don dhe ka shumë mëshirë për robrit e ti. Kur shëtisim për rreth, shohim me mahnitje një mi e një mrekulli që ndisje hyjnore dhe shfaqje madhështore, të cilët na janë ofruar si letra dashurie. Në ajetet e Kuranit fisnik, në lidhje me këto mirësi urdhërohet: ai ka dhënë në shërbimin tuaj çka gjendet në qiell dhe në tokë. Të gjitha janë prej ti. Me të vërtetë, në këto ka shenja për njerëzit që mendojnë. Ndërsa në lidhje me dashurinë e Allahut të madhruar ndaj robëve të tij, besimtar urdhërohet: Allahu do të sjellë njerëz që i do dhe e duan atë. Allahu është i mëshirshëm me robrit e vet. Allahu i madhruar e shpret dashurinë ndaj robëve të tij edhe në shumë vende të tjera të Kuranit fisnik. Për shembull, ai thotë: se i do shumë ata që janë pamirës, që pendohen e që pastohen shumë, që janë të devotshëm, që janë durimtar, që mbështeten Allahut dhe janë të drejtë. Po ashtu, edhe pejgamberi alayhis salam në bënd të ditur se Allahu madhëruar i do shumë robrit e tij që sillën me butësi, që janë të devotshëm, kanë zemër të pasur, përkushtohen adhurim, që ndrojnë larg duke së famës, merë me përmisimin e vetës, kanë ceder, janë bamirës, të bindur e modest. Për sëri, Allahu i madhëruar në njofton se ai i silët me dashurinë dhe robëve të ti të vërtyqëm, të cilët që ndrojnë largë lypsaris dhe fitimit të pandershëm, që mbajnë familjet e tyre në punë të ndershme, që vëprojnë pas halalit, që nuk japin rëndësi kësaj bote, që janë tolerant kur shesin dhe kur blejnë, kur shlyen e kur marrin borxh, që afrohen atij me adhurime në file vullnetare, që bëjnë punën në mënyrën më të mirë, që janë të dobishëm ndaj njerëzve, që janë bujar, që kanë bëngulin në lutje, që e duan dhe vizitojnë njëri tjetrin për hir të Allahut, e që shkojnë mirë me miqtë dhe të afërmit. Kjo do të thotë se Allah madhëruar ka krijuar shumë arsye për të dashur robrit e vetë. Por edhe me një arsye, ai i zhyt robrit në oqeanin e tij të dashurisë dhe mëshirës. Këtë e tregon dhe fakti se njëri nga emrat e tij më të bukur është Eudud, pra ai që do të duhet jashtëzakonisht shumë. Një nga argumentet më të qarta të dashurisë së Allahut të madhëruar ndaj robëve të tij është edhe fakti se ai ka krijuar ata në formën më të bukur. U ka falur atyre lloj-lloj mirësish. U a fal gjunahet dhe u a shtyn dënimin me qëllim që t'u jap kohë për të penduar. Po ashtu, një shfaqje tjetër kësaj dashurie e mëshire është se Allahu i madhëruar u a ka sqaruar njerëzve me të gjithë detajet se çfarë është e dobishme dhe çfarë është e dëmshme për ta në botë dhe në botën tjetër. Pikërisht, kjo është edhe mirësia më e madhe që i është dhuruar njeriut. Allahu i madhëruar dëshiron që të gjithë njerëzit të bëhen miqtë të tij, duke i respektuar këto parime dhe si përfundim të arrinë lumturinë e përjetshme. Për këtë arsye, Allahu i madhëruar e ka ndërtuar natyrën njerëzore mbi të vërtetat e besimit hyjnor dhe i ka pajisur ata me vërtetë të larta. Në thellësi të zemrës së njeriut gjendet ndjenja e të vërtetës, një nevojë e fortë për të besuar dhe dëshira për ta njohur Allahun me zemër e për të takuar me të. Dhe nuk ka dyshim se manifestimi i këtyre ndjenjave gjatë gjithë historisë njerëzore është shfaqur gjithmonë në formën e mirësisë së preti.